Britania e Madhe është vendi i parë në Europë që i thot po mishit të kultivuar, por tani për tani do të fillojnë me ushqimin për kafshët shtëpiake. Kështu ka vendosur Agjencia për Shëndetin e Kafshëve dhe Bimëve së bashku me Departamentin për Mjedis, Ushqim dhe Çështjet Rurale. Kështu ndërsa gjysma e Europës vazhdon kurqizatën e saj kundër mishit sintetik të rritur në laborator, Britania e Madhe së bashku me Izraelin, Singaporin dhe Holandën hap dyert për një treg që vlerësohet se mund të arrijë në 25 miliardë dollar deri në vitin 2030. Kompania Mitli ishte e para që mori dritën e jeshile për prodhimin e ushqimit të kultivuar të mishit për kafshët shtëpiake, duke siguruar dokumentacionin e sigurisë dhe rezultatet e testimit të kryer mbi produktin, sigurimi mungesës së viruseve, baktereve, antibiotikëve dhe OMG-ve. Por si prodhohet mishi in vitro? Në këtë rast fillon duke marrë një mostër të vogël nga një vezë pule, duke kultivuar atë me vitamina dhe aminoacide në laborator, më pas duke i rritur qelizat në një enë të ngjashme me ato në të cilat fermentohet birra, për të marrë një pastë të ngjashme me patenë pulës e cila hyn në kategorinë e ushqimeve të njoma për kafshët shtëpiake. Pavarësisht polemikave, prodhuesit nxjerrin në pat dy përfitime kryesore për mishin e kultivuar: së pari reduktimi i gjurmës klimatike në krahasim me bujqësinë tradicionale dhe së dyti mungesa pothuajse totale kafshëve në përdorim produktiv. Sipas një ulëmtimi të kryer në vitin 2020, ndikimi mjedisor i industrisë së ushqimit për kafshët shtëpiake do të ishte ngjashëm me atë të Filipineve, vendit 13 më i populluar në botë, prandaj gjetja një alternative më të gjelbër duhet të jetë një prioritet me numrin e kafshëve shtëpiake që rritet çdo vit. Për më tepër, mungesa e kafshëve në procesin e prodhimit mund të jetë zgjidhja edhe për ata që ndjekin dieta të bazuara në produkte bimore, duke lehtësuar vendimarrjen për të ushqyerit e kafshëve shtëpiake.